Ardit, sot hapet pushanta e partijës demokratike, si është konceptuar ajo, si është mënduar, si janë detajet? Në fakt, mes tre varianteve dhe tre ambjenteve të ndryshme që janë diskutuar të paktën gjatë dhjetë ditëve të fundit për hapin e fushatës partijës demokratike, e fitimisht u folë dhe u tha për palatin e kongreseve, më pas për një ambjent në qytetin studenti dhe në fund ka fituar varianti i hapjes në në e fushatës në palatin e sportit të Farje hoti. hoti, do të njësë prej orës 17. Disa nga detajet që ka mundur të mësoj dheri në këto moment është kënga e fushatës që do të përdore, do të jetë do të vjojt jetësia, do të vjojt jetësia këngëtarja të cilës ju mor një nga hitet kryesore, unstoppable në fushatën e zhjithëve të 25, 25 prilit 2021, ndërsa këtë herë është po si apo ja, me një këngë tjetër, never give up, si shduke të ka dhe një mesaj që për, dë, për gjithë situatën që është duke luar partia demokratike, për qarin e brëndshme dhe gjithë ato se qëfar ka përjetuar gjithë të të dy viteve, dhe, shpentohet jepet mesajji që nuk do të dorzohen dhe pra, në fund. Këngtarja dhe numri nënt nuk të shojnë. Këngtarja dhe numri nënt janë dy element që si shduket partia demokratike, po kapet fort pak të në gjatë dy zgjedeve zgjedeve dhe fundit. Ndërsa sa i takon pjesës e folësve apo mm -hmm. dhe kosë gjatjes e së mitingu, sigurisht do tjetë është zoti Ali Bjej dhe zoti Bejko, dy, dy nga fo, dy folësit kërësor, do tjetë me kuriozitet në fakt për të parë nëse do të marë pjesë zoti Basha, për shkak se gjatë një komunikimi ose gjatë një intervisi që ka pasur me gazetarët në ambjendet e parlamentit të dy apo tre javë në Mosgaboj, ka deklaruar se do të angazhojë dhe do të marë pjesë në fushat. Deri në këto momente nuk e kemi parë të pak të në aktivitete publike që janë në dhe transmituar nga zyra e shtypit e partizë demokratike, pra të marë pjesë në minurë aktive zoti Basha, do të shojmë nëse do të jetë sot dhe përveç ti do të jetë me interes për të pare dhe numëri deputetve që do të, do të marim pjesë në këtë hapje të fushatës zyrtare për Tiranë, por edhe për gjitha bashkit e tjera aty ku kandidon në logoja dhe sigla zyrtare për të zgrumatiket, qoftë për kryetar, qoftë dhe për kshidat bashkjak. Kemi dhe dy fushatët të tjera që hapen sot. Po, është një smaturje dhe lëvizja bashk, dy lëvizje politike relativisht të reja, ndonë se... Lëvizja bashkë është përherë herë parë, më mështë të bërë. Po, është rishtare në këtë proces zgjedhjesht, ndërsa Nisma Thurje ka procesin e dytë, pasi ka garuar në zgjedhjë 25 pridit 2021, sigurisht me më pak më tepër eksperiencë, por të dyja mund të klasifikohen si dy lëvizje politike të reja dhe me me premtimin kryesor që tentojnë apo duan që të largojnë kastën e vjetër politike, apo luftojnë partit tradicionale, si që mund tjetë partia socialiste, partia demokratike, por edhe koalicioni bashkë fitojnë pasi edhe përse është një emër i ri, por personajët dhe drejtuesit e këti koalicioni janë figura shumë të vjetra, nëse mund të konsiderojnë.